Mirdita, urnone. Tretanira thot, pse qa pët vyn? Qyr qa pët vyn, ku pët interesën ty qa pët vyn? Bimi tretanira thot, thash. Po ka zon qa pët vyn, su në skudzoj me t'i pru tretanira thot, më bërthet shefe. Shefe të bërthet? Po. E, mirë. Ton kape, shama ke gjithë këtu? Po kredve, au qesëm. E, po kredve, unë e si jëmë si kredë. Kape këto edhe shkoj thërma shefi këtu, hajde. Që, kjo zotni jam. Urdoni zotni. Ti e shefja? Po vetë. Tretanira thot. Për shka vre burë pëzvin tretanira thot? Po shef, mësë zgatë, ma ne tretanira thot. Zotni, na shërbim tanira të plët, me oshim, e thot, hales në ka buva ki. Për shka pëzvin? Qërë shef, që pëtë kalte. Fol. Qërë shef. Po? Une, pro ma si pëtë me ditë. Une mbuj me ditë, gjdo tanir, po jo vishë në kofe tone, po në krejtë restoronat atje, mbuj me ditë në tanir, pak para, masi e kanë lo krejtë, e kanë vizlu, une mbuj me ditë se qëfar ushimi ka posë ato. Apo? Pa. E në mëshmi a cilu edhe ti, një ovë ki me hongër pa pare. Shko piri tanirat? Po në ven. E shyrëm sash. Po, shef, qëre, unë i kom predispozita trupore qashtu. Kam i tri pjatat pastër ta me shampon. Shumë pastër ta. A dhe s'ka bova ki dikush me ma bo qështu? E që ta shki me marvesh. Qe zot niku i kje? Urdo, hajde, qëllaja. E mirë, që kjo të njerë, po? Ka posen gullash me pasoll. A ka pos? Ue. E kjo? Kjo ka pos peshk në nëllë. Na, po, peshk. Levrek. A ka pos levrek? Ue. Hajë të këshyrim që to është tash. E, që kë, spesat mushën. Apet. Mirë, fitove, qka do me hongër stash? Valoj, biftek, se fërt ma kona. Biftek, a? Pa. Birja be një biftek, birja. E, po tash ka me bo, që shtë e ka kja? A u bo biftek, po? Po, në tajnë është. Qëre, qëri e zarari bashkë janë, kime bon tash? Ja s'ka. Ti hupe kësi, nështë i bëva ki hupe jo në masanej, amo tash kjo jetë ashtë e ti silët e përfituhet, e silët e përfituhet. Tash kur përfituhet, silët, apet vjen vetëve. Ashtu. Qe, bifteku? E, u faliminere shumë, e po tash kime bo. Të bof mirë. Faliminere shumë? Të bof djakë. Amin, jo, rabi. Po kështu? Ha? A bën edhe një kusht me bo, të parin e fituhet. Po? Me bo me t'i pruve tri pjata tira, pa? E një se në rase e cilën, atëhere me lyp edhe i herë qka të duesh, qatë ka lëske e sjefit. Valoj, më regoz, jetë tri për edhe 300. Po? Hek nuk ka problem, hajtë ka birish, sa të duesh? Po biri, veç le t'i lonë, sa so ma mirë, sa so ma shumë t'i lonë. Valoj, i lojë, sa të duesh? Të bof mirë, se që unë povi me herë. Ane, hek nuk ka problem. A mi tri pjatat pasër tam. Po që janë njërën, na nuk ka dole, a tretën e dinti që me fi. Qashtu, fort mirë. Hajde. Ne, mërë gja. A ko ka i mirë hisë? Fort i mirë. Që, ku i ki pjatat, hajde qëlloj anë mëjshë. Kësë me pezudi. Që ta fina. E, kini leo mi, mësoni taraj? Kur s'ki mi a qëllu e? Hiç. Po theshin. Ha? Kur, mësluj, kur. Kjo një fasi kongë. Ha, po, kongë është. Hajde, bro. Hajde. Me, me, bismillah. Qëre, peshk, po jo levrek.
Pas fa. Trofta. Trofta. Trofta poza. Kuku. Hade se iki jela dy. Baba. Specat. Pili specat jen petet uve. Specat mësht. A kem bre. Specat mësht. E, valohi. Opa. E, kadal. Kadal se këtu ko ka puna ma fell. Allah i le gazdë. Fol. Qesa keni pranun punë në razën?